Gjina Haxhiu është 56 vjeçare dhe që nga viti 2004 ka filluar me adaptimin e qenve endacak, ku tani në shtëpinë e saj ka 14 sësh. Për afërsisht i kom 14, për që të mrapa, kë për para është i shtëpis 15. Prej 2004 të s'kom fillu me këtë punë, deri me tash deri me 2017 nuk e kom ndërprerë. Haxhiu këtë punë e bën me shumë dashuri dhe vullnet, por ajo ndihet shumë e zhgënjur me prindrit se si mësojnë fëmijët të sillen me kafshët. Është shumë ide e mirë është, po që sa vite asgjë nuk kanë ndërmarr. Po shoh që ka shumë keq trajtime ndaj kafshëve. Çan bendacak. Pavarësisht kësaj, ka qytetarë të tjerë që praninë e qenve në rrugë e shohin si rrezik. Do të tash komuna Prishtinës më ndërmarrë diçka sa më shpejt. Ishin edhe vetë gjithkohë ku të shërsh kine qenë dhe ta. Që mendoni cila kështë me qenë? Kështë mirët me ta, heq. Te për ka, janë të rizikum di mjaftë që kam pas probleme të lashe, mirë po së të që tjetë. Po për fëmijët e vegjël a mendoni si shqipë? Për fëmijët e vegjël, për të më shumë, për të rritur. Dërsa një qytetare tjetër, e cila vetëm banë qenë, konsideron se ata të rrugës janë të rrezikshëm për kalimtarët. Dihemi fort ble. A ka shumë në qytet? Besa qëtu ka rriti jonë, ka biblioteka shumë. E lidhur me këtë, ka reaguar edhe Kryeministri i Kosovës, Ramush Haradinaj. Ajo që në bjen ne si qeveri, është ndoshta na me ra dakord, që nëse duhet ndonjë mas shtesh nga nivelli qëndror, ose ndonjë mënyre kyqesh, në këtë temë, me i kërku ministrit, ministri i Rikalo ashtu, le ta shurton kë, ose të na propozon si me vepru rrëth kësaj teme, qëfar partneriteti me bo me komunat, ose me nxjerë një informat njëherë, pse komunat se trajtojnë këta, është munges bugjeti, është munges ku qëndron problemi, pra, se nëse vazhdojnë kështu, do të kemi pasoja tragjike për qytetarë, i kemi gjithkun, pra qenë të da cakë, vërtit o bodu kur ishe të suse. Dërsa Ministri Financave Bedri Hamza, tha se qeveria do të ndaj mjetë financiare për komunat për të zgjidhur këtë problem, pasi që komunat kanë munges të mjetëve financiare për të përbalur me këtë problem. Ne si Ministri Financave do të ndajmë një rezervë kontingjente, një fond saktun, mrena bugjetit të konsolidum Kosovës, për këtë destinacion dhe pastaj komunat mund të shfrytëzojnë këto mjete mbi buxhetet të tyre aktuale, të cilat i kanë të aprovuar, për me adresu këtë shqetësim të qeverisë Republikës së Kosovës dhe qytetarëve të Kosovës. Do thotë neve na lejohet mundësia që përmes ligjit të buxhetit ndajmë mjete për organizatat buxhetore të përfshi edhe nivelin lokal. Dhe nëse komunat e Kosovës vinë me një plan të qartë dhe mrena këtij viti, me një plan të qartë se sa mjete ju nevojiten për këtë vit, ndërsa komuna Prishtinës, ditë më parë, kishte njoftuar se situata me qend endacak po arrin gjendjen alarmante, dhe se për këtë, zyrtarja për media në komunën e Prishtinës, Miranda Mullafazdiu, për Tribuna Channel tha se kanë kërkuar ndihmë nga qeveria.